Jemi në stinën e vjeshtës dhe dimri po afrohet. Temperaturat kanë rënë, shiu ka filluar dhe muaj shtator që sa pa kaluar konsiderohet si fillimi I disa prej virozave të para që shumë njerëz I kontraktojnë. Dhe pikërisht për këtë kemi vendosur që këtë pjesë të fundit të emisionit ton ta trajtojmë me një specialist nga Instituti I Shëndetit Publik, zoti Dritan Ulqinaku. Faleminderit që jeni me ne. Me si që jeni. Por, si që anonquam dje, ne do kemi një mundësi që ju nga televizorit të na kontaktoni me pyetjet tuaja dhe pyetjet mund të adresojmë zotit Ulqinaku, duke kontaktuar edhe me gazetaren ton që është Mersi Vardhi. Të jemi në një lidhje direkte edhe në Facebook, duke pritur dhe mirë pritur gjithçka që juve dëshironi të na thoni për sa I përket emisionit. Vizioni Pasdites do jetë online edhe në faqen e Facebookut, ndërkohë që në pjesën e fundit të emisionit do të trajtojmë virozat e stines dhe nëse keni pyetje për doktorin I cili është I ftuar në studio, unë I mirëpres për t'ia bërë me dije më pas doktorit. Faleminderit. Faleminderit, mersi. Zoti Ulqinaku. Mund themi që jemi në fillimin e kontraktimit ose të prekjes nga virozat të disa qytetarëve ose të grup moshave të ndryshme në Shqipëri. Si është situata, si paraqitet? Pa diskutim që duhet të themi që jemi në një fazë rritje të numrit të këtyre virozave, rritje cila situash shumë mot ose bëhet më dukshme sepse ka filluar edhe një proces që është proces që nuk ka lidhje me shëndetësinë, por që indirekt lidhet që është edhe viti I ri akademik shkollor. Pra, mbas stinës verës, filluan edhe zbritjet e temperaturës që ju e përmendet pak më sipër, kemi edhe grumullimet masive në përshkollet, cilat e bën që të ketë shumë e mundshme qarkullimi I virozave të ndryshme të cilët qarkullojnë lirshëm në ambient. Por duke qenë në kontakt të ngushtë, bën që disa fëmijë, disa bebe, mosha të ndryshme, të preken duke mos qenë shumë imun. Nga I herë ne duam të bëjmë si tu e shaka me kolegët tonë, me miqë tonë, dhe cilët kanë fëmijë të vegjë, që në momentin që I qojnë për herë të parë në kopës ose në qerë, dhe I themi që për 10 ditë prit që të smurë, dhe kjo është normalja. Pra, grumbullimet gjithmonë... Grumbullimet masive absolutisht... Lejojnë që të transmitohet... Bënd të mundur që transmitimit të bëtë shumë I mundësëm, sepse kemi një kontakt të ngusht, të afrë, që është I kontakt shpesher më I vogël se një meter, pa duke pasur parasysh klasat tonë shpesher të mbi populluar, apo edhe kopshet, bënd të mundur që të qarkullojnë të gjithë fëmijet virozat të ndryshmet e cilët janë panurë. Të qëfar natyre janë virozat e këti viti? A ka pasur në basë e kalim nga virozat pësaj në grip, apo si pare që të... Ne faktikisht jemi në javën e parë zyrtare, si masë organizatës botërore të shëndetësis, të startimit të sezonit të gripit, këshu paka shumë konsiderohat. Pra është java 20 e vitit, dhe në javën e 20 e vitit pasardës, që ne bëm një monitorim si të tuash të rept ose rigorost përsej për këtë rasteve të rënda me grip. Absolutisht shofim më numër në vizitër në përgjithësit e si të raportohen Institutin Shtetit Publik nga gjithë Shqipërije, nga gjithë mjekët e familjes. Shoni rekomandime në bas të këture monitorime që bëni, apo? Rekomandime sigurisht janë si të tuash faza. Pra, në qofë se rekomandimi parë është dhe vëtën e para disa ditës patëm një takim me gjithë specialistët në gjithë Shqipërinë, një takim rutini për vitëshim që mund të themi, që starton me fillimin e sezone, pra duke dhënë rekomandime për vaksinën, për mënyrën e përdorimit, ku duhet tjenë të kujdesëm, qëfar duhet të raportojnë dhe qëfar jo, ku duhet fokusohen pra gjërat dhe kësaj natyre. Po këthejme të këtë situash tek problematika që anunqojmë. Pra, kemi një rritje të normale, mund të quajmë, por rritja është e ndjesh. Pra, gjithçka stinore, kalon në një cikl... është stinore, por më kuptonë, dhe më të gjithmonë, unë duhet të kemë mirëkuptimin publik, kur themi është normale për ne. Pra, njerëzit nuk duhet friksohen për disa nga simptomat, cilat janë simptomat? Njerëzit duhet jenë të kujdesshëm, njerëzit duhet të shqetësohen, absolutisht që duhet shqetësohen, dhe duhet din ku drejtohen. Pra, kjo është gjithmonë rekomandimi kryesor që ne I bëjmë prindërve në përgjithësi
moshës tretë, por gjithë shoqëria. Është më rrezikuar fëmijët e vegjël apo mosha tretë nga? Po gjithmonë si thua janë tre grupe më specifike. Pra janë në radhë parë janë smurët kronik. Në radhë dytë janë fëmijët deri në moshën 5 vjeç dhe kategoria e tretë është mosha e tretë, e cila ne e konsiderojmë si thua 60 plus. Pra 60 plus. Këto janë ato tre kategoritë të cilët për vetë sistemin e tyre imunitar, i cili është pak si thua jo shumë jo shumë i qëndrueshëm për vetë natyrën, pra smundjet kronik mund të kenë smundje nga motrinjshmit fëmijët e vegjël akoma nuk është pra tyre është gjithmonë edhe tek moshë edhe ka filluar një lloj rëni. Këto duhet janë ato kategoritë të cilët kanë vëmendjen kryesore për sa i përket sistemit shëndetësor. Kjo nuk përjashton që edhe ne që jemi moshë aktive, në thojza aktive, mund të prekemi, mund të kemi temperaturë, mund të kemi shrekullime gastrointestinale, mund të kërkohet që të rrijë një ose dy ditë në shtëpi, pra askush nuk është imun për sa i përket kësaj. Por është më shumë çështje diskomforti në simptomat që krijojnë apo si identifikohen? Po flas me shifrat e përgjithshme, pra ne nuk kemi raste të rënda që vijnë nga këto viroza. Duke mos pasur raste të rënda, them që nga ato telefonatet të shumta të cilat ne na vinë në Institutin Shëndetit Publik, themi që shenjat e përgjithshme janë shenjat në përgjithësi të moderuara deri në të lehta. Pra nuk ka arritur akoma kategori që themi të moderuara dhe të rënda. Pra jemi në një qarkullim virozash normale për stinën dhe numri thash, domethënë është dyfishuar të zem nga stina e verë zbushi që është minimumi klasik i përvitshëm deri në këtë kohë, por janë akoma brenda. Këto viroza e bëjnë më të fortë imunitetin apo thjesht e trondisin her pas here? Pyetje shumë interesante. Unë do thoshe që e bëjnë më të fortë. E bëjnë më të fortë. Pra, nëse ne arrim të shmangemi, kush është shmangja? Ideale të kishte qenë mbyllje brenda një inkubatori. Çfarë do fitojsh? Absolutisht nuk do u prekshim nga këto gjërat dhe do rriqim normalisht, por në një moment të caktuar ne nuk e dim se ku do u pengojshim. Pra, absolutisht ne nuk duhet i çojmë fëmijët në kopsh nëse temperatura ta zem i kalon 38 gradë apo ka nevojë realisht për pushim sepse muskujt e tyre janë të lodhur. Por që ne nuk i mbrojmë duke ta zem duke ditur që në kopësht ka disa raste me shenja gripi ose me shenja rrufe, ti heqin fëmijët. Absolutisht që do e kalojnë, absolutisht që duhet ti dërgojmë edhe për thjesht faktin që ndryshe nuk rritemi. Po nuk usmurën, gjyshe jemi thotë, po nuk usmurën nuk rritesh. Pra në ato këshillat që ne japim. Këshillat e përgjithshme, domethënë çdo rast ka specifikën e vet. E kuptoj. Pra ne i them domethënë, ne flasim në përgjithësi, po asnjë rast nuk është i ngjashëm me tani medikamentet janë të shumta. A ka në treg nëpër raftet e farmacive medikamente të cilat mund t'ia sugjerojmë këtyre grupeve që ju përmend këtyre grup moshave që janë më të predispozuara për të prekur nga këto viroza? Pra unë jam gjithmonë partizani dy hapave. Hapi parë është si thoshe mjekësia empirike, pra domethënë ajo çfarë ne kemi, unë kam mësuar nga gjyshja, prindit e mi nga gjyshit e vet, pra mjekime popullore. Pra nëse realisht kemi një diskomfort, një gjendje, disa shkaktime gastrointestinale, një dalje e ujshme, rruf, një koll e lehtë, një temperaturë subfebrile deri në 37-38 gradë, si thuash mirë është thjesht në çaj me limon, në kompres gjithmonë të rrinë në ambient të aerosur mirë, të mos mbulohet ose mbi mbulohet, të lahet. Rekomandohet gjithmonë të bëj dush si thua me një aspirin para se të flej. Pra janë disa këshilla që gjithë nga ne i din sepse i kanë ka ardhur me përvojën e jetës. Nëse rasti nuk ecën mirë, pra gjithmonë pastaj është rruga e dytë që është mjeku i familjes. Dhe këtu i mshojmë fort. Absolutisht nuk duhet adresuar direkte në farmaci, çuni im ka temperaturë, çfarë të jap. Është mjeku i familjes ai që e di historinë natyrore. Është monitorohet. Është një monitorim, por është shumë e rëndësishme. Një rast po mund të kushtojë ndoshta edhe jetën. Pra një dhënie një medikamenti, një individ i cili ka ta zem një cen me dëshirën e mirë për ta ndihmuar,
mund të jetë shumë problematike. Pra ne të themi gjithmonë, miku I familjes gjithmonë është në dispozicion, tashmë është shtrirë, është fuqizuar, dhe them se kjo është rruga më e mirë. Faleminderit shumë, sepse këto këshilla ishin realisht shumë të vlefshme për ne. Mua nuk më zën Viroza, po të më zën por edhe për ata që na ndjekin, se pikërisht ky emision bëhet për ta. Ishim me Vizionin e Pasdites. Faleminderit që qëndruat me ne. Nesër në 16:30 na ndiqni sërish.